Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar marrëveshjen e dritrave mes Rusisë dhe Ukrainës për të vlerësuar edhe një herë dhe për t'i dhënë mbështetje leadershipit të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Mirëpres rinovimin e iniciativës së grurit të detit të zi edhe për 2 muaj të tjerë. Unë përsëris urimet e mia për Erdogan për rolin e tij vendimtar. Sigurimi i një furnizimi të pandërprerë jetik të dritrave në tregjet botërore është me rëndësi kritike për sigurimin e sigurisë ushqimore në mbar botën, shkroi kryeministri Edi Rama, i cili në fakt ju drejtoi një mesazh të drejtë për drejtë në raundin e parë të zgjedhjeve duke mbështetur presidentin Erdogan. Presidenti i Turqisë bëri dje me dije se nisma për dritrat në detin e zi është zgjatur me 2 muaj të tjerë. Ai u shpreh se marrëveshja u zgjat dhe 2 muaj fal përpjekjes së Turqisë dhe me kontributin e ukrainasve. Kjo u arrit 2 ditë para se të skadonte marrëveshja. Turqia arriti të negocionte në mënyrë që Rusia të mos bllokonte largimin e anijeve nga 2 porte ukrainase. Për këtë Erdogan tha se shpreson që marrëveshja të sjellë përfitime për të dyja palët.